prit. It's functioning. Po, më prit. Po, like. Të raftë e mirë, të raftë. Së është të funksionon. Është të funksionon. Kam janë i sprit. Po, e ti. Po, bas! Po, do të sulli në ty, moj, të raftë e mirë. Së në qëmë, i partin kukun. E di që po thoshtë e sot e dona. Linda, Linda, me dojë mos shpëton, isho në i bomb Linda edhe. Dhe që të ashtë të rujbë. Me jo, të dashur për javën tjetën. Për prime nuk e rrut dot këtë. Që ta nxjerrësh prime këtë duhet ta nxjerrësh gjatë javës ti. Do të thënë nëse do më bëj loj. Po, po, do të jesh loj vlil vliq. Jo, sa më tash jam tu vliq, do të thonë edhe nuk është bomb kjo, sikur përstante që s'ka qenë bomb ndaj mia. Po, thon. Po na ishte. Na tu diçka na të bëj, është prank. Ah, ç'na futa. Ne kam më nuk të ide dhe kam fillu ka pak me çi. Po, po do sulmosh ti jo, unë s'ka ç'a. Sa un them jo. Po s'ka ç'a. Okay, I don't care. It's a game. So, okay. Loj Linda. Shqipa, për ndryshe se më ka thonë gjona tila, po, është prank. Jena të bëk prank. Jena të dosh me bëk diçka, me ndezë pak banor. O, i ndezë ti gjithë të betoj me disi ndezë ti që të një ndezë. Unë e shkret a them jo. Lirë Joana me kaderin, tash më më thonë që po bënë intrigat të leçta se je nominime dhe po do menajt. Okay. Do flasin. Se i duket me vërtet loj. Si loj për në që e organizume? Loj e keqë nga ty. A jo flet për Shqipe. Shohan këtësojnë që jena tu e organizume në bashkë gjo. Jo, jo. Po të bjenë, që jo dhe ti. Që nuk e din që organizume. Në rallë, në rallë. Prit, prit. Thjesht Shqipe dush me kone sinqert me vetën edhe mos në rajtë se me palidhje. Linda, ta shi që të vura dorën këtu, si i bi? Mas ma. E kësi rëzisht. Ta është ti përdo me më dzirë mu keq. Jo, unë s'po du me më dzirë të keq. Nuk të vjeni. Ue. Êshtë këta unë filloj dhe Santi. Të betohemi a thash dhe Santi Anës. Kjo e shikoj, thash, unë nuk e di, thash si lullini. Thash, nuk tjetë edhe loj, thash, dhe nuk i vëfaj, thash, në basë, i ka loj, thash, gjithë. Êshtë ala se në dzirën këtë prajmë. Në është ta në prajmë e të honës, në qovë se ri. Qovë se rrinë, së shtu bë, si jem të e po përmenajtë, së... Po e di unë, moj, ti do me vazhdu. Po du me njësë të pa, po du me njësë nëzitje pa. Tha e do nësot, kjo do boj gjo, tha. Nësë e kam thonë, kam një bombe, kam se e kisha idejnë gjithë. E dhe Santim, tha, ka një bombe për ty. Po si shë e sigur. Ka një bombe, në qovë se thoja unë, po apo jo vazhdo. Në qovë se do e këtë prank, apo këta. Po na, po e din që është prank. Jo, moj nuk të kam thënë. Ti, fjala jo të kundër për njës. Unë të lejoj të bësh. Për në për tanë, që ti e distakë që nuk prejke shumë emocionalisht. Unë e shumë flojë, po nuk prejke. A, oke. E di unë, tani. Se po të më kishe thënë, këshu, do kisha... E di, të rragu më kejshke. Rragu kejsh, rap? Po. Po të pak në ti. Po. Këshu që, po do në amindes banorët. Tani nuk jemi me friends. Po, hecë, Linda, hecë me ndo qatë dur, se na qave koka. Në mësë të betojmë nuk... Ku është ka derja, mon? Idiotësit e veta.